Përshëndetje, shëndetje, ja ku jemi për sëri në lëndën edukim për shëqërin klasa e dytë. Tema për sot të ndryshëm, por të njashëm. Se cilit në mëndje, i vjen diçka. Jemi të gjithë fëmi. Bëhet fjalë për ju fëmi, e? Unë kam përzjedur një figur duke të reguar fëmi të ndryshëm. Shoj me vëmëndje, se cili mund të bëj një përshkrim të fëmive në figurë shohim pamje në tyre të jashme. Kaq ne mund të përshkruajmë për këta fëmi që shohim në figurë. Kjo pamje na të regon ndoshta paksa prej prej ardhje në tyre, prej kombësin dhe ratësën e tyre. Por ka kaq mund të kuptojmë ne vetëm nga figura. Me gjitha të, që në titull të saj unë shkruaj jemi të gjithë fëmi. Edhe pse këta mund të duken paksa të ndryshëm e styre, ka në disa gjëra të njëjta të njashme. Për të gjithë, cila do të ishin? Së pari, ne jemi fëmi. Ata janë fëmi, pa nga vinë dhe ku jetojnë. Ne kemi të drejta, kemi folur për të drejta të fëmive, dhe kjo është diçka që e dim që të gjithë fëmijet kudo që janë kanë të drejta, kemi nevoja, gjdo fëmi ka nevojat e ti, ashtu si të gjdo njeri tjetër, pavarësisht nga vjen, pavarësisht së është ndryshëm nga tjetëri nga pamja apo origjina e ti. Dhe kemi dëshira, po të pyes një gjithdo fëmi të botës, a i ka dëshira, ashtu si kurse dhe ju, keni dëshira tuaja. Këto janë disa gjëra të cilat i bashkojnë këta fmi pavarësisht e duken të ndryshëm kër i shohim në, pja, në pamje. Titulli mësimit ishte jemi të ndryshëm, por jemi të njashëm. Të shohim e kujdesë banor të një planeti. Ne jemi njerëzit që jemi banor të planetit tok, apo jo. Si mund të krasojmë veten me njëri tjetrin, no? me shokun, me shoqen, apo me dikë tjetër. Nësi do t'i meri me radhë, këtu kemi një vajzë, do t'a përshkuar një matë nga jashtë, në pamjene sajtë të jashme, dhe se cili nga ju është jaftë, t'a përshkuar i dhe të tregojnë diçka për të unë kam përzidhë të tregoj dhe originën e saj. Dhe them, kjo vajzë dhe kjo djallë. Ktu të një të gjë. Ne mund të përshkruajmë dhe të shohim pa e ti të jashme. Si duke ta i? E dim se nga vjen. Kemi një ide. Vashdojmë. Kemi përsëri një vajzë tjetër. Edhe këtu mund të bëjmë një përshkrim të jashtëm për pamje së saj, të, të veshje së saj, se si ndryshon me dy fëmijet më parë. Po ashtu, kemi dhe një fëmi tjetër. Të gjithë fëmijet, na duken të ndryshëm. Pse të ndryshëm? Pamja e tyre. Vajza me flok të verdhë dhe sytë blu. Vjali me flok të zinjë, ka me njure në lëkurës të erët. Vajza tjetër, me sytë të vejgjët, me, me këtë veshjen, tradicionale po ashtu dhe kjo djali i veshur me një veshje paksa të quditshme që na duket. Qëfar të regon kjo? Këta janë fmi të ndryshëm, kanë mënyrë të ndryshmi të të veshurit të tyre, të paracitjes të tyre të jashtme, por janë fëmi, ku ndryshojnë tjetër, nga preardhja e tyre. Vajza është evropiane, hm? djali, mendoj është afrikanë, Vajza tjetër është aziatike dhe djali i fundit është një indian. Ka ndonjë problem kjo? As pak. Ata janë fëmi, por që në kanë të ndryshëm në pamjen e tyre të jashme, por dhe në prejardhjen e tyre. Pra kjo që në ka një mënyrë ku ndryshon njerëzit mes tyre apo fëmijet mes tyre. Shohi me kujdesë. Fëmijët mund të ndryshojnë dhe nga aftësit apo talentet e tyre, pra aftësi dhe talentet të ndryshme, dhe rritanin e pamjën e jashme dhe originën e tyre. Po ashtu, ne shohim dhe aftësit e tyre. Kemi disa fëmijë që janë me aftësi ndryshe për shkak të problemeve të tyre apo ndryshimeve që kanë në fiziku në tyre. Ndryshe i quaj aftë, me aftësi ndryshe. Po ashtu, fëmijët ndryshojnë dhe nga talentet dhe dëshirat që ato kanë apo aftësitë e tjera që kanë. Dikush pëlqen të punojë me baltë, dikush të luajë në violin, dikush të luajë si clown, të luajë muzikë, të bëjë balet, të këndojë, të luajë të bëjë sport, të bëjë një gdhendje apo të punojë të bëjë ëmbëlsira dhe të punojë në kuzhinë. Kështu themi që njerëzit ndryshokan dhe nga aftësitë apo talentet e tyre. Ky që nga një ndryshim tjetër, që ne zbulojmë për fëmijët dhe për se cilin prej nesh. Por qëfar kanë të përbashkët? Të gjithë jemi fëmi, pra nëse do të hamarë se cilin prej tyre dhe të apyesësh, ata mund të të regojmë për aftësit e tyre, mund të të regojmë për dëshirat e tyre dhe ndryshimet që kanë mes njëri tjetrit. Por në fund të gjithë thonë, jemi fëmi. Shohim së bashku se qëfar duhet të kemi parasysh në këtë rast. Fëmijët në botë ndryshojnë nga pamja jashtme, nga njyra e lukurës, nga gjuha që flasin, nga aftësit dhe dëshirat që kanë, ndonë se të ndryshëm të gjithë kanë të drejta të barabarta. Më lartë ma në të figurave, mësua se ju të regojë se si mund të ndryshojnë fëmijët nga njëri tjetri. Pra ata mund të ndryshonin nga pamja jashtme, mund të ndryshonin nga origjina, nga njyra e lëkurës, nga gjuha që flasim dhe ne edhim, po pujtë të ndryshëm flasin gjuhë të ndryshme, nga aftësit që kanë, pra që farë dina të bëjnë dhe janë të aftë, nga talentet, nga dëshirat, pra gjithë shka që ke se cili për ne shka, e bën të ndryshëm nga tjetri. Por, pambarsisht të gjithë këtyre ndryshimeve, kanë të gjithë të drejta, të barabarta, dhe kemi thënë që janë të drejta të fëmive. Atëherë, ne nuk duhet të harrojmë kur që pavarësisht ndryshimeve tona ne jemi të ngjashëm. Cila do të ishte detyra që kam menduar për sot në këtë temësimi. Ju vet mund të përgatitni një poster me temën ne jemi fëmijë të një planeti. Un kam zgjedhur një figurë ku janë vendosur fëmijë të ndryshëm nga kontinente të ndryshme apo nga pjesë të ndryshme të globit. Se cili nga ju mund të përdorë mënyrat të ndryshme për të përgatitur posterin e ti. E dini që është një poster. Në një fletë, apo në një karton, ju mund të vendosë një figura, mund të bëni shënime, mund të shkrua një shprejhe që ju pëlqenë shumë, apo mund të vizatoni dhe ju vetë, për të dhënë mesajin për cilin ne folëm sot. Jemi vërtetë ndryshëm nga njëri tjetëri, përsa i përket shumë aspekteve dhe, dhe anëve tona, por jemi të gjithë të ngjashëm sepse jemi të gjithë fëmijë. Në rastin tuaj jeni të gjithë fëmijë dhe në rastin ton jemi të gjithë njerëz. Kemi të njëjtat të drejta, nevoja dhe dëshira. ë Ktu ju duhet kuptoni që pavarësisht ndryshimeve që keni me njëri tjetrin, gjithmonë jemi të ngjashëm për sa i përket të drejtave tona. Ju uroj punë të mbar dhe suksese në zhvillimin e kësaj detyre. Miru pafshim në orën në vazhdim.